Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Të nderuar teleshikues të televizionit Koha, ju përshëndes me përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, paqa, mëshira dhe begatit e Allahut Gjeleshanuhu qofshin mbi ju. Jemi së bashku në programin fetar organizuar nga muftinia e bashkësisë fetare islame të Tetovës, me moton mesaje Ramazani, ku tëftuar kemi hoxhën e nderuar Jetmir Efendi Sulejmani, imam në xhamin e re të fshatit të Arc. I nderuar, mirë se keni ardhë. Faleminderit për ftesën, është nder që të jemi bashkarisht në emisionin tuaj. Atëherë, pa humbur kohë, tema të cilën do të diskutojmë me të nderuarin është përmendja e Allahut Gjeleshanuhu. I ndëruar i hoq, mund të na thoni se çfarë është dhikri. Fillimisht falenderojmë Allahun Gjeleshanuhu wa Gjele Gjelaluhu, kryuësin e gjithësisë. Ate e falenderojmë dhe vetëm prej ti, ndim dhe falje kërkojmë. Salavate dhe selamet e për zemërta, ja dërgojmë njeriut më mendikim në historinë njërzore, Muhammedit alayhi salatu wa salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin në rrugën dhe sunetin e tij deri në ditën e gjykimit. Me që jemi në këtë atmosferë të muajit të Ramazanit, pra të folësh për dhikrin është diçka shumë e madhe. Dhikr do të thotë ta kesh vazhdimisht në kujtesë, ta mendosh vazhdimisht Allahun xhelleshanuhu wa xhelle xhelaluhu. Pra me vetë dije dhe ndërgjegje të plot se je në nënvëzhgimin e krijuesit tënd. Gjithashtu dhikr do të thot përmendje, kujtim, takiesh në mend Allahun Gjeleshanuhu wa Gjelaluhu, pa ndërprer, pa ndërprer në asnjë moment. Allahu Gjeleshanuhu wa Gjelaluhu në Kurani Kerim në surën Bekare, në ajetin 152 thot kështu, o besimtar, më kujtoni mua, t'ju kujtoj edhe unë ju. Çka do të thotë kjo? Më kujtoni mua, më kujtoni mua e ka fjalën Allahu Gjeleshanuhu e Gjelezhilaluhu, pra kërkon adhurim prej besimtarit. Kërkon që ta besimtarit i kry i badjet, pra të bëj adhurim dhe Allahu Gjeleshanuhu e Gjelezhilaluhu. Pra thotë më kujtoni mua, kër është fjala më kujtoni mua e ka fjalën se kërkon adhurim prej besimtarit. Cili është ai adhurim? Pra është namazi, është agjerimi i Ramazanit, pra është haxhi e kështu me radhë. Por njëra për atë të cilën do të folim ne, është dhikri, është përmendja e Allahu Gjeleshanuhu e Gjelaluhu. Pra Zoti thotë më kujtoni mua, t'ju kujtoj edhe unë ju. T'ju kujtoj edhe unë ju do të thotë është fjala se Zoti shpërblen. Pra Allahu Gjeleshanuhu e shpërblen besimtarin, besimtarin musliman. Po ashtu thotë më falenderoni dhe mos më mohoni. Prandaj besimtari duhet ta falenderoj për të gjitha mirësitë që Allahu Gjeleshanuhu ve Gjelezhelaluhu ja ka dhënë besimtarit, besimtarit musliman. Po ashtu edhe pejgamberi alayhi salatu ve selam në një hadith të tij thotë shembulli i atij që e përmend Zotin dhe atij që nuk e përmend Zotin është si shembulli i të gjallit me të vdekurin. Që do të thotë një besimtar, një musliman që e ka në kujtesë, që e mendon vazhdimisht Allahun, që vazhdimisht e përmend atë, vazhdimisht i bën dhikr krijuesit fuqiplot, pra do të thotë se ai njeriu është i gjallë. Pra që do të thotë ai njeriu është aktiv, ai njeriu punon, ai njeriu është në veprën të cilën e kërkon Allahu xhaleshanuhu wa xhelle xhelalu. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wasalam e krahason të gjallin me të vdekurin. Ai që bën dhikr thotë është i gjallë, ndërsa ai që nuk e përmend Zotin, pra nuk i shkon ndërmend Allahu xhaleshanuhu wa xhelalu, pra ai njeri konsiderohet i vdekur sipas hadithit të pejgamberit alayhi salatu wasalam, edhe pse ai njeri jeton këtë botë, po për shkak se nuk e përmend Zotin, për shkak se nuk i shkon ndërmend Allahu xhaleshanuhu wa xhelalu, konsiderohet i vdekur. Prandaj ne si besimtar, si musliman duhet ta kemi shumë parasysh këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në qoftë se dëshirojmë që të jemi rob të Allahu Gjeleshanu, pra duhet jemi prej atyre besimtarve, duhet jemi prej atyre muslimanve, që vazhdimisht e përmendim Allahun Gjeleshanuhu ve Gjelejlalu. Inderuar i moderatorën, shumë interesant kjo çështje.
Pra, njeriun mund ta konsiderojmë në di segmente. Segmenti i parë është ai i trupit, që e kemi ne, dhe segmenti i dytë është shpirti. Njeriu funksionon në këtë metodë, trupi dhe shpirti. Ta marrëm si shembull kështu, për qenë trupi aktiv, për qenë trupi i gjallë, çka duhet bëje njeriu për ta pas trupin e shëndosh, pra duhet haje, duhet pije, pra duhet marre proteina, duhet marre vitamina, që ajt mund të mbijetoj, apo të mund të qëndroj në këmbë. Pra ushqimet e trupit janë haja, pija, janë proteinat, janë vitaminat e ndryshme. Energjit duhur për pra, po në atë fakt, po në atë qëllim. Ndërsa, ana shpirtërore, ajo nuk kërkon të haj, nuk kërkon të pi, por ajo kërkon diçka tjetër. Si ushqehet shpirti? Shpirti ushqehet me adhurim. Ma atë që e përmendi Zoti, pra ajetin që e përmenda në fillim, pra më kujtoni mua, t'ju kujtoj edhe unë ju. Pra kujtimi me adhurim, pra me namaz, me agjerim, me kryerjen e haxhit, me përmendjen e Zotit, pra me të gjitha metodat që besimtari musliman mund ta realizoj që ta përmend Allahun xhaleshanuhu ve xhelezlalu, pra ky njeri e ushqen atëherë shpirtin. Prandaj, duhet që këtë çështje ta kemi shumë parasysh. Për shembull, tani kur jemi në muajin e Ramazanit, pra ana shpirtërore është shumë më e fuqishme se sa ajo trupore. Mirë po, kur afrohet koha i iftarit, çka bën? Trupi fillon dhe dobësohet, e pret iftarin, pra pret që të hajë dhe të pi, pra ti marr proteinat, ti marr vitaminat. Mirë po, shpirti është aktiv, shpirti është plot me energji, pse? Se ti je në adhurim. Ti e përmend vazhdimisht Allahun xhelal, pra je nga imsaku deri në iftar, ti je agjërueshëm, je në adhurim dhe ana shpirtërore ti e mban të mbushur. Fal namazet e taravis, fal namazin nafile, lexon Kur'anin e Kerim, mundohet që gjatë gjithë muajit Ramazanit ta bësh hatme me Kur'anin e Kerimin. Pra këto të gjitha janë adhurime që i kërkon Zoti prej besimtarit musliman. Prandaj ne si besimtar, si musliman duhet ta kemi shumë parasysh këtë çështje, që sa më shumë në këtë muaj të Ramazanit ta përmendim Allahun xhaleshanuhu ve xhelaluhu. Një statistik të cilët e japin, pra një njeri i rëndom, ka mundësi që mbrenda 24 orëve, afërsisht nga gjuha e tij, të nxjerrë 12.000 deri në 17.000 fjalë. Pra biseda të rëndomta të cilët i bën. Pra nëse është shumë folës, i nxjerr 17.000, nëse është më pak folës, afërsisht 12.000 fjalë. Ne do ta marrim një mesatare 15.000 fjalë që i nxjerr nga gjuha e tij. Pra ta shohëm se sa besimtari apo njeriu e përmend Allahun xhaleshanuhu ve xhelal. Ti 15.000 fjali nxjerrish nga gjunha jote, sa herë ke përmend Zotin? 10, 100, 1000, më shumë, apo hiç? Pra tani, duhet ta shohëm vetën tonë se ku jemi ne si musliman, ku jemi si pjestar të fesë Allahu Gjeleshanu. Të bëjmë një logari në këtë drejtim. Pra, duhet ta shikohet edhe në këtë drejtim, pra se ku gjendemi, në çfarë situate jemi. Prandaj, edhe Zotin Kurani i Kerim këtë shumë bukur e cek. Në surën Dhariyat, në ajetin e 56, thotë unë gjinët dhe njerëzit i kam krijuar për dy qëllime. Një, të më njohën dhe pastaj të më adhurojnë. Pra ta njohësh në këtë botë, ne kemi një mision. Për çka kemi ardhur? Pra kemi ardhur që ta njohëm se kush është Allahu, kush është krijuesi i Tij. Pse kemi ardhur në këtë botë? Qëllimi i gjithë saj është njohja e Zotit. Kur ta njohësh Zotin, ti do të thosë se e ke besu ata. Pra e dëshmon shahadetin, eshhedu en la ilaha illallah, e eshhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Pra ti e dëshmon vetën tënde, je një musliman i vërtet, je një besimtar i vërtet. Pastaj thot, pasi të mjohësh mua, dhe ma dhurosh. Cilët janë adhurimet? Pra që na ka bërë fars, na ka bërë të obliguash me t'i krym, pra si që është falje namazit, agjerimi Ramazanit, dhënje e zekjatit, kryeri a haqit, në qofë se kemi mundësi. Pra pasi ta njohësh Zotin, ti duhet t'i kryesh të detyra tjera. Por, njëra prej atyre është edhe përmendja e Allahu Gjeleshanu, që hinë në këto adhurimet bastë të cilët i ka vëndu Allahu Gjeleshanu. Pra na ka bërë obligim neve. Ju faleminderit për këtë elaborim kaq të bukur. Kuptuam që një prej ushqimeve më kryesore të shpirtit, pra është përmendja e Allahu Gjeleshanuhu. Dhe ne e dim që pejgamberi alayhis salam ka këshilluar në mënyra të ndryshme
dhe ka këshulluar shumë shokët e ti. Mirë po, qka i këshulloi Muhamedi a.s. shokët e ti që të bëjnë më së shumëti? Sa i përket asaj se qka i këshulloi pejgamberi a.s. shokët e ti, a i për vazhdimisht, apo për çdo herë gjatë gjithë jetës së ti, gjatë gjithë misionit të pejgamberllëkut, a i vazhdimisht ka dhënë këshilla. Por sa i përket këshillës së dhikrit për temën të cilën ne jemi duke diskutuar, pasi që muslimanët bashkarisht me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pra bën hijret nga Mekja për në Medine, një grup njerëzish të cilët kishin bërë emigrim, pra kishin bërë hijret me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pasurinë e tyre e kishin lënë në Mekë, dhe kur shkuan në Medine nuk kishin pasuri, dhe një grup njerëzish u mlodhën dhe shkuan një ditë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke i drejtuar: o pejgamberi Allahut, ne kemi një shqetësim, ne pasurinë tonë e kemi lënë në Mekë. Këto muslimanët që gjenden këtu për rreth me nesh, këto sahabët që janë bashkarisht këtu me nesh, këto falen siç falemi ne, agjerojnë siç agjerojmë ne. Mirë po, këto kanë pasuri dhe japën sadaka, japën shumë në rrugë të Allahut. Ne një gjë të tillë nuk mund ta bëjmë. Andaj, si mund t'i mbrim edhe ne ata? Si mund të vim edhe ne që t'i marrëm shpërblimet nga Allahu Xhelleshanuhu, ashtu si që bëjnë ata me pasurinë e tyre? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: unë do t'ua tregoj një sekret, do t'ua tregoj një fshehtësi, dhe në qoftë se ju do t'a bëni atë, gjithsesi se do t'i arrini me shpërblim pra vlezrit e juaj, apo do t'i arrini me punë të mirë edhe vlezrit tuaj musliman. I tham: po çka është ajo, i dërguar i Zotit? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: pas çdo namazi do të thoni 33 herë subhanallah, do të thoni 33 herë elhamdulillah, dhe do të thoni 33 herë Allahu Ekber. Dhe në qoftë se i bëni këto, ju do t'i arrini vlezrit tuaj, edhe pse ata kanë pasuri, edhe pse janë të pasur, që japën në rrugë të Allahut, por shpërblimin do t'a keni të barabart me ata, për shkak që e bëni dhikrin, pra e bëni përmendjen e Allahu Xhelleshanuhu Xhela. Mirë po, kaloi një periudhë, ky grup njerëzish u kthyen përsëri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe i than: o i dërguar i Zotit, atë sekret, atë shqetësi që ti na e mësove neve, këto vlezrit tanë e kuptuan, e morën vesh edhe ata. Tani jenë duke e bërë edhe këtë, por edhe japën rrugë të Allahu Xhelleshanuhu ve Xhelalu. Tha: çka do të bëhet halli? Neve përsëri do të na kalojnë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u përgjigj ta kështu: ajo është një mirësi që va ka dhënë Allahu Xhelleshanuhu dhe unë nuk mund të ndalë, nuk mund të ndërhyjnë atë. Mirë po, unë mund t'ju këshiloj juve, mund t'ju them juve, që sa më shumë të bëni dhikër, sa më shumë të përmendni Allahu Xhelleshanuhu ve Xhelalu, gjithsesi se do t'i arrini ata. Pra, nga ky shembull i pejgamberit alayhi salatu ve selam, kuptojmë se sa më shumë që e përmendim Zotin, sa më shumë që i bëjmë dhikr Allahu Xhelleshanuhu ve Xhelalu, aq më shumë kemi shpërblime, aq më shumë kemi të mira nga ana e krijuesit, pra nga ana e Allahut Xhelleshanuhu ve Xhelalu. Do të thotë që këshilla e pejgamberit alayhis salam ndaj shokëve të tij ishte sa më shumë të përmendet Allahu Xhelleshanuhu. Dhe për të kuptuar më mirë këtë temë, si ta kuptojmë më së miri përmendjen e Allahut Xhelleshanuhu? Përmendjen e Allahut Xhelleshanuhu ve Xhelalu, për ta kuptuar i nderuari moderator, duhet që një herë njeriu ta shijojë atë. Pra, pa me e shijuar vetvetiu, kjo nuk kuptohet. Në qoftë se ne themi 2-3 herë la ilahe illallah, la ilahe illallah, apo 2-3 herë themi subhanallah, apo elhamdulillah, apo Allahu ekber, apo pa marë parasysh e përmendim Zotin në një situatë të tillë, me pak rrethana kjo nuk realizohet. Unë për të kuptuar kjo më mirë se si ne mund të përjetojmë, do të tregoj një ngjarje, një histori nga njerëzit e rëndom që ka ndodhur. Kishte pasur në një vend një çoban i ri, dhe del një ditë në qytet, dhe duke shëtitur në qytet, sheh një vajzë dhe dashurohet në të. Dhe e fut në kokën e tij se unë duhet të martohem me këtë vajzë, sepse e dashurova me një të parë. Dhe fillon të pyes se si unë mund të realizoj këtë çështje. Dhe shkon i pyet ata të cilët janë më në moshë, ata të cilët janë më të mençur.
Shkon dhe ju drejtohet. Thot, o nderuar, un kam një hall ti, dëshiroj të martohem me filan personi. Mirë, po kur e kupton, ajo kishte qenë një vajzë e një mbreti, vajzë e një sultani, vajzë e një kryetari shteti, vajzë e një udhëheqësi të një shteti. Dhe kur ata tregon këtë situatë, ata të moshuarit, apo ata të mençurit i thonin, o ti zotni, ajo nuk është vajzë për ti. Ti shkon vendin tënd, gjeje eshin tënd. Nuk është kjo për ti. Mirë po, ki përsëri insiston që të realizoj një gjë të tillë. Shkon pyet dikën tjetër, edhe ai tjetri i thot ashtu. Shkon pyet dikën tjetër, edhe ai tjetri i thot ashtu. Derisa shkon te një njeri i mençur dhe ja tregon situatën. Dhe ai thot, o ti zotni, kjo puna shumë e lehtë. Vetëm a ki e vullnet, a ki e dëshira, dëshiron të realizosh. Tha gjithsesi, tha do t'i bësh këto që do t'i them unë, pik për pike. Thot në qendër të qytetit, do t'a vendosh një tend, dhe aty do t'ulesh këm kryq. Dhe pandër prer, do t'thuash, ja Allah, ja Allah, ja Allah. Kush do që t'vi të t'pengoj, të t'a ndërpres fjallën, ti mos undalë. Kushdo që të thot diçka, ti përsëri mos u ndal. Ti vetëm përmende Zotin. Vetëm thuaj, ja Allah, ja Allah, ja Allah. Dhe ky riu i shkëlqej fytyra nga kjo. Dhe me një herë të nesërme në mëngjes, në qendër të qytetit, e vendoi tendën. U ul aty këm kryq dhe ja filloi duke thënë, ja Allah, ja Allah, ja Allah. Njerëzit e qytetit vinin, kalonin dhe e shikonin këtë njeri, çka bën, çka është me këtë punë, me këtë njeri, çka po ndodh me këtë njeri. Mirë, po ai nuk ndalet. Dikush vjen e thotë, o ti zotni, çka je duke bër? Por ai nuk e ndal. Ashtu siç e mësoi ai mençuri, vazhdon duke thonë, ja Allah. Për një periudhë të shkurt, ki riu që ishte në qendër të qytetit, në atë tend, duke e përmend Zotin, pra duke e bër dhikrin, të themi kështu, vazhdimisht bëhët i njohur shumë në atë qytet, dhe vinin njerëzit që ta vizitonin këtë special, në mënyrë speciale ta shohëm se kush është ky njeri. Mirë po, ky 24 orë pa ndërprer, vazhdon duke thonë, ja Allah, gjendje e këti fillon dhe ndryshon, fityra e ti fillon dhe shkëlqen, kështu që masës i tërheq në mënyrë shumë të madhe, pra mundohet që pra ajo masa e cile e shikon të këtë, pra kishte një tërheqje shumë të madhe nga ky që e përmend të Zotin. Kështu që i shkon lajmi mbretit, sultanit, apo këti udhëheqësit të shtetit, si do që ta quajnë, pa marë parasysh, se në qendër të qytetit ka një iri që e përmend Zotin, i shëndrit fytyra, ka marë një gjendje krejtësisht ndryshe. Pas disa ditve, ki mbreti merakoset, thot, po kush është ky që ka shumë se që e vizitojnë? I thot vezirit ti, sekretarit ti, hajë organizohemi dhe shkojmë të shohëm kush është ky njeri. Dhe niset shkon që të shë. Ky ka hi në botën e ti duke e përmend Allahun Gjeleshanu Huzhe. Pra duke thënë, ja Allah, ja Allah, mbreti e shikon, ki sultani e shikon, me një habi, pra po i shkëlqen fytyra e ti nga të përmendurit e Zotit, dhe kthehet mbreti. Kalojnë disa dit, mbretit i kujtohet se pra vajza e tij ka ardhur në një situatë për martesë, pra vajza e tij ka ardhur që në periudhën për martesë dhe mendohet që kujt ja gjej një vend për ta martuar vajzën e tij. Mendohet dhe i bjen në mend ky riu në qendër të qytetit. Thot, unë besoj se i vetmi njeri që i takon vajzës time, thot është ai njeri në qendër të qytetit. Dhe të nesër men niset dhe shkon përsëri në qendër të qytetit. Mirë po, ki riu nuk ndalet duke thonë, ja Allah, ja Allah, ja Allah, pra duke e përmend Zotin. Mirë po, mbreti i thotë, o Zotni, ndërprit pak, ki nuk ndalet. Thotë, a ka mundësi që veshin të vendosh fjalet që do t'i them, ti dëgjosh. Ki përsëri nuk ndalet. Dhe mbreti i thotë, ka marrë që vajzën ti me të ta japë për nuse. Për një moment fjala, ja Allah, u ndërpre. Të gjithë ishin të habitur se çka do të thotë ki i riu, se i gjithë qëllimi i këtij ishte për këtë çështje, martohet me vajzën e mbretit. Mirë po, ai tha, i nderuar, ti vajzës tënde gjeja një burr tjetër, unë nuk mund të martohem. Pastaj tha kështu, unë këtë punë që e bora me dyftirësi,
e përmenda Zotin që Zoti të ma sjellë mbretin të këmbët e mia dhe të ma jap vajzën e ti mua për nuse. Pra Zoti ma bëri këtë duke e përmendur Zotin. Mirë po, nga tani e tutje, kjo fjallë shumë me rëndësi, pra i gjithë mesajë besoj se këtu do tjetë. Tha, nga tani e tutje, unë do të përmendi Allahun Gjeleshanuhu vetëm për ata. Dhe të shofë se qka do të mësjel Allahu Gjeleshanuhu vë Gjeleshanuhu. Pra ndaj, kjo mesajë është shumë i fuqishëm në atë, atë pyqe që e banët ju. Kjo është përjetimi i dhikrit. Kur të hysh në botën e asaj që lidhesh me Zotin, lidhesh me krijuesin, lidhesh me Allahun fuqiplot, ti qëllimet e tua i realizon. Por a thua vallë Zoti çka mund të sjell ti. Prandaj gjithë secili prej nesh, pra të gjithë teleshikuesit të cilët janë duke na ndjekur, sa më shumë që e përmendin Zotin, aq më të mira do të kenë edhe në këtë botë, po ashtu edhe në botën tjetër. I nderuar, ju faleminderit për këtë mesazh kaq të bukur. Dhe gjithashtu ju faleminderojmë që ishit me ne në këtë emision, duke lutur Allahun Xhaleshanuhu t'ju jep jetë gjatë, t'ju jep shëndet dhe suksese në jetë. Të nderuar teleshikues, jemi në fund të emisionit, deri në takimin e radhës. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.